Fakültete me medika pagu në rrugat e Sinajit, por arsyeja është se në momenti që ka dalë hipoteka, e kemi njoftuar për të ardhur për marrë hipotekën, nuk ka ardhur për marrë hipotekën, atë dyqan e ka tjetërsuar, po vazhdojmë gjyqe me një park tjetër të tretë, e ka vjedhur, mund të ashtu e me vjedhur në përmjet hipotekës. Kush e ka vjedhur? E ka tjetërsuar një reshat ziko. Qëpare ka qënë ky? Ai ka qënë një ndërpus me një palat tjetër, që s'ka pasur lidhje me ne fare, ka qënë me një palat tjetër, se kemi pasur asë kukin prone, asë për që, ka për një gjyqë të fshetë, në fshetësi në atë qita drejtime, edhe me sotbota dhe dja që ka pasur një hipotekë, e ka marë dyqanin, e ka tjetërsuar. Kështë qytetar nuk intereson fare konfliktet që keni ju si shoqëri ndërtimi me njëri tjetrën. Ai ka paguar 65.000 euro dhe sot nuk zon pronën e tij. Kësht... I ka paguar për të firmat e ton. Të firmat e ton, po. Shumë bukur. Nëse ai nuk e gëzon dot dyqanin që ka paguar, ktheheni lekët mbrapa. Ç'intereson atij se ç'problem keni juve me? Unë ta mbrojtë kur thënë dini zotja për të mbrojtur pronën e vet, unë jam bëj pronën. E pa ashtu gjë të ta mbroj pronën. Ne jam këto muhabete tash. E mbrojtë pronën e vet, po të lejon të zyrë për parimin, po ti mirë të pronën. Duaj atë kontrat që ka të ta mbrojtë deri në fund. Pa të gjyqet, ta mbroj me çfarë e pas ka filluar me nëpërmjet mjetë kat. Si pjesë telefonit për këtë gjë, a? Zotëri ka prindur që janë tek rruga 5 maj. Ne jemi tre ortakat. Po. Dhe këtë dyqan, ai ka bërë në ataku inë dhe ka shkruar me një tokë topokratet. Unë e ka firmuar së kontratën. Tani do të takosh zotrin tjetër që ka marrë e ka shkruar topokratet. Zotri, më fal, tani ortakun tënd unë nuk dua ta njoh, për vetë faktin sepse unë kam një kontratë që është firmosur nga ju edhe nga porositësi. Në këtë rast se si e keni bërë ju marrëveshjen, është çështje që ju përket juve. Unë dua të di përse ky porositës që ka paguar 65.000 euro në këmbim të një dyqani nuk e gëzon sot dyqanin dhe hipoteka është në emër të dikujt tjetër? Sepse dyqani është bërë një gjyqë aty nga një reshat ziko. Po. Dhe i ka marrë tokat patë në emër të gjyqit atë. Na ka vënë në një gjop në mënyrë patë dhe në emër të gjyqit atë. Po si do të më thënë ti për të vërtetë?